Kështu që ai firmosi që të aplikohet një procedurë antiligjore në tenderimin e kompanive që do ndërtonin incineratorët. Edi Rama, në një akt unik në historinë e botës, i dha firmosi në dhjetor të vitit 2016 vendim në këshillit të ministrave për t'i dhënë bonus 8 pikë një kompanie që nuk ekziston të kumë në Shqipëri. Një kompanie e cila do themelohej vetëm 9 muaj më vonë. Një ditë para se ajo dilte fitimtare e tendrit parashikuar. Pra, gjithçka është bërë në hetimin e organizatës kriminale SCAP që të arrestohen vetëm kurban që pranon Edi Rama, por jo ata të cilët janë përgjegjësit më kryesor, duke filluar nga vetja e tij. Sot këtu, mirë po ne, nuk kemi kur normend të heqim dorë nga kjo. Dhe ju, besoj, e keni pa se me çfarë intensiteti kemi trajtuar ne këtë problem në këtë sallë. E garantoj Edi Ramën se sa kohë tjetë kjo parti, s'do ndahet kur vjedhjes shekullit, sepse aja është autori kryesor. Sot ne këtu rikthejmë para jush njërën nga çështjet flagrante korruptive, ku Rama dhe Thjeshtra janë të implikuar kokë këmbë. Për djerin tuaj, Zoto, Klodian Zoto dhe Thjeshtra i vjedhin ëndrën Edi Ramës dhe bëjnë një projekt për ekoparkun e Porto Romanos muaj për para se të zgjohej Rama me sihariqin se në Porto Romano do të ndërtojmë një ekopark. Për këto dhe të gjithë aferën e turshme korruptive, ku firma e Rams është nxin në mënyrën më të qartë për çdo shqiptar përveç organizatën kriminale të SCAP-it partisë, që e ka të ndaluar ta shoh, Zoti Eno Bozo, që është e ka trajtuar këtë çështje në mënyrë shumë të vendosur dhe të holësishme, do t'u referoj ju tani me slajte, haj, prap, nuk e duhet vu gjyqi publik i Edi Ramës aty, si, për mbetja. Ska rëndësi, jo, po, se gjyqit është, kjo duhet jetë sallë gjyqi për te, se ska, po të kishte organe drejtësie, ska nevojë të bëjmë ne, në munges tyre do bëjmë gjyqin publik, prokurorin publik, avokatin publik, gjykatësin publik, jo të shtetit. Jo, unë varet, si mas rastit, po do me thanë, këte do të konceptoni në këtë formë, kur në munges të drejtësisë, se po tishtë drejtësia, nuk është drejtë që ne të konsumojmë kohën me këto qeshtje, por në munges drejtësisë, në emër të mbrojtës interesit publikë, kjo sal do t'i bëj gjyqin publik Edi Ramës, klanit, po dokumenta, në qofë se dokumentat janë zyrtare, në qofë se paraqesim dokumenta jo zyrtare, ju keni të drejtë, por ne do paraqesim vetëm dokumenta zyrtare dhe gjithçka të bazuar në dokumenta zyrtare. Ndaj dhe e marrim shumë me durim këtë proces, vazhdojmë. Faleminderit. Doktor,
Do paraqesim kronologjinë shumë shkurt të ngjarjeve, duke vendosur datat dhe dokumentacionin për katës shoqërues, për të provuar katërcifrisht, pa pikën e dyshimit dhe pikpyetjeve, lidhjen e Edi Ramës me Klodianat e inceneratorve nëpërmjet familjarëve të tij. Kalojmë, lutem, te slajdi tjetër. Historia fillon në datën 31 maj të vitit 2019. Edhe një herë të lutem, ja çfarë deklaron Edi Rama dhe jepi pak zë asaj. Në 31 maj në vitin 2019 dhe është deklarata e parë publike. Aty do bëjnë një park fantastik. Okej, patjetër kushton. Zoti kryeminist. Edhe ato me privat do bëjmë, s'do bëjmë vetë. Pra, Edi Rama këtu deklaron që bëhet fjalë për Porto Romano Durrës. E kemi dhe linkun e emisionit, mund ta shikoni të gjithë. Aty do bëhet një park dhe mbi të gjitha interesante është që do të bëhet nëpërmjet privatit. Kalojmë slajdin tjetër. Në 31 maj Edi Rama deklaron këtë, në 15 tetor, pra i bie 4 muaj e 5 muaj më vonë, Akumi, që ka marrë tashmë orientimin nga kryeministri, 15 tetor 2019 shpall tenderin për mbylljen e vend depozitimit ekzistues së mbetjeve në ekopark, pra mbyllja dhe transformimi. Fondi limit 19 milion dollar. Data e zhvillimit të tenderit një muaj më vonë. Hapet në tetor, zhvillohet tenderi në 19/9/2019. Po i theksoj datat sepse janë të rëndësishme për të kuptuar kronologjinë e ngjarjeve. Referencë është dokumenti 1 që e keni atje. Të gjitha dokumentat që paraqiten këtu do hartohet një dosje veçantë do t'ju jepet juve në fund të kësaj konference shtypi. Kështu që s'ka nevojë do t'ju japim ne. Në 7/10/2019 anullohet procedura. Arsyeja është tërmeti që ka ndodhur në fund të nëntorit 2019, me një shkresë të ministres Anila Denaj. Dhe merret vendimi politik që kjo procedurë tashmë në emër të emergjencës civile të mos shkonte më me tender, po të bëhej me negocim të drejtë për drejtë. Ironike është fakti është që sikur të ishte lënë procedura aktuale, sepse ofertat aty janë hapur praktikisht, kjo do të ishte më e shpejtë se sa negocimi i drejtë për drejtë i Edi Ramës. Negocimi drejt për drejt i Edi Ramës praktikisht mori dhe 2 apo 3 javë tjera. Por, Edi Rama kishte ndarë mendjen se kujt do t'ja jepte këtë tender dhe arsyet sigurisht do dalin më poshtë. Referencë dokumentit 2 e keni këtu. E kaloni lutëm slajtën? Për këtë fola, më ndiqni lutëm në ato. Kalojmë te slajti tjetër? Në datë